Besoni do portale të këtij pushtetit që i ka ditë të numrume. Ose ma mirë me thonë edhe orë të numrume, se mund jau llogarisim edhe sa ju kanë metë. Unë sot mëngjes jam kthy prej Zvicrës, kom qenë atje as 24 orë. Taman mrriva në Prishtinë, lajmet pe merr uji i Ujmonit nëpër Ibër urën. Besoni do portale të këtij pushtetit që i ka ditë të numrume. Ose ma mirë me thonë edhe orë të numrume, se mund jau llogarisim edhe sa ju kanë metë. U gëzojshin mos pe merr uji urën. Merre me men. Çfarë njerëzish janë ta kështu? Çfarë njerëzish janë ta kështu që gëzohen mos pe merr uji urën edhe themi që Albini e Fatoni s'kanë bo kurgjo. Qe sa e dojnë Mitrovicën ata? Qe sa e dojnë juve ata? Po, edhe unë edhe Fatoni jemi këtu për mu zotu para juve, që nuk ka ujë që i merr këto ura. Këto ura janë ura të forta. Prandaj, urat janë të qëndrueshme, njëra është e përfunduar, tjetra po ndërtohet e do të përfundoj, sepse ne e duam Mitrovicën si asnjë tjetër e si askush tjetër. Faleminderit shumë të gjithëve.